Vesës, ndoshta për do një emision tjetër. A tjetër. Vesa Smalica, unë nuk jam tip që ulumtoj, por vetëm më vinë lojmet në dorë e kam parë vetë. Okej, kjo kuon pjesë një interviste që kom dhënë së fundmi në Shqipëri për në lidhje me dashurin, një raport që kam pasë. Edhe është vërtet, nuk jam tip që... Për çka është fjala? Për dashuri, do më thonë, për lidhje. Çfarë lajmi të ka ardhë në dorë? Do më thonë, lajmi që është i lidhur me dikën tjetër, do më thonë, që më ka trastu. A të ka godit ky lajmi, sigurisht? A tjetër që po, po jam tip që shoj jetën pozitivisht edhe nuk përfundon jeta aty. Jeta është e bukur edhe single, edhe jeton ashtë hala ma mirë, duhet mi u fiksu dhe tjerve që nuk është gjithçka partneriteti me dikën. E kjo puna e që nuk ulumtoj është në atë aspektin që shumë vajza kom pa puna gjelozis, që në ashtë adhe mundet me prish punë lidhjen e tëne. Kontrollimet e telefonave, vendodhjen. Pysin shumë, i bojnë pytje edhe partnerit, edhe shokve, edhe rrethit më gjithë. Po veç, të vesa po arron që ti je famshme, ndoshta vajzat e cilat nuk e njohin njerëz, nuk din ku me gjetë, si me kap matë ndryshe për pas që hulumtimit. Unë jam e famshme, por jetën private e ruaj, do më thënë hermetikisht, edhe nuk është se dalë me alto parlante dhe i thëmë, jo me lidhë me këtë personin. Po si të vinë dorë? Vinë dorë nga shoqënia e ngushtë, ose nga miqtë e personit, që dojnë mu të regu të rëndësishëm të onë, edhe vinë të regojnë... Njësar hale-hale kjo dynja. Po, hale-hale, se bukallim për e temës... Vesa tha partneriteti nuk është gjithë shka. Në fakt, partneriteti është gjithë shka, vetëm se partneri duhet me qeni duhuri. Po, jo, nuk deshta me muhu edhe me asë gjësu dheri në atë farpike, se normalirë se cili vjen me një farpike që ka nevoj për një person të dytë në jetën e ti edhe duhet me qitë kokën të kraoj dikujtë, edhe me i qajt halët edhe gëzimet, po gjithësësi nuk është fundi botës nëse dikush ndahet. Asesi. Nuk është fundi botës nëse dikush halas ka gjetë. A që ma tepër me dikët që t'ka të rathtu? Fiks, do më thonë qatë mesaj po mundohem me e jo,